Ku shën këtë pi lojmit me? Ku shë ka angazhu këtë farë prostitutë? A je normal, hej, pa dërë! Po, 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 a je Gazetore, jam më zgabu më prej. Gazetore, jam më zgabu më prej. Sirri lire. Nade këtë telefon. Sirri lire. Nade këtë telefon. Hiqe këtë telefon. Nuk ta prej. Po ta ka fotografu. Po. Po s'ki drejt për vacin të janë. Ta ashtu me vacin. Po vëm t'i fej, ti me orë t'u me ingjizue. Ka qitë që ato, që të në shtatë zonë. Në kam, në fa kam i kejtë. Në shtatë shire vetë në shtatë bëjë në ty. Po, po, dhe ja. Dhe të me bo, po të kam e këshirë, ku shenë të pejloj me të nërë. Ku shi ka angazhu këtë farë prostitutka? Prostitutka t'hi që. Ja, ja, po, që shpa fotografi? Po të kam fotografi, no. A je normal, hej, po, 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 Проститутка кече! Проститут! Куда ты си попросила, мы говорим, проститутка кече! Проститут! Я фирм проститутка! А шиташ на поле? А шиташ на поле? А шиташ на поле? Попочаче! Ope, йопа! Ося, лёва! Gazetore am ka pru që tonë nuk se di. Kushtë, kushtë, ja, si the në ato lore, unë i kam ingjizimet, krej. Unë në ato lore i nëse shë të pos me ingjizu. Ja, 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 që shë ti zgudzo me ingjizu, se pranore o që kë, pranore o që kë. Ja, ja, e ka qitë. O, edhe shë. Ku gudzo kje privacin të me ma ingjizu? A? Ku gudzo? Unë ke di se... E, jo e din. Unë kesh të gjiru më rana, vish kura një vani pisko. Jo, janë të kërë të kamerat i kem Këtë kamerat i kërë. Po, shë këshirë mi që shë ndjerë kjo farë kërës në kërë. Kja, kja, kja dhe kja. Morë dhe të në tonë, morë dhe të në tonë. Të të dyja të rapë. Shë në të pora, që ka bënë se... Burë t'i zgudzën një një sandë, shka shka që në qitanë.
privatësi në temë jo te, po edhe kur t'i albin kur t'i një t'i se s'u të mëqë. Në në zonë. Pjatë ka falë, në shatë qka që? Në të kërkon në rëmë. Mami se shtatë zonë. Shtatë zonë? Pse u shtatë zonë? Pse më se... Le t'i fshinë videot e mija. Ma mirë i bjenë. Se ke nuk ka din qka o ke prepë. Ma mirë fshi videot po të thomë. Ka është di me thomë. Ti mu s'ki drejtë më më në gjizmi. Unë banjes ta me të dollë me hybë kërë. E ti më mbokë si filma ju. Qërë kamerat? Unë i kam këtë kamerat. Të këshu më shënë zjerë këtë telefonit të dhjot. Marë dhe të marë. Marë. Ja me këse psa në shqitni. A? Me këse e shqitni vetën. Qëtar të në jeni ju. Turë. Turë dhe të një. Turë. Turë dhe të një. Aki familja, aki të kanë. Hajtë këshu në alimentacion këtë të qërë. O mirë në qitë i dikush, ta është qëve orë da zëpërë. Unë po të kamë, unë të mbejë një e policinë. U jëmë para banjes, usta! U shënë të një rrugën, Tjana! E, ja, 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 si shëtë e frita! Në punë, ju dhe taksisti! Jo, jo! Jo, jo, da, e di shka t'laj, e di shka t'kamë. Nuk është? Unë s'jëm du po kërgjat, po po, po liresh. Kri. A ti dhe? A ti dhe që një gjëra këto? Po, kanë. Që kanë?